në një dhomë të vogël, ajo krijon vepra arti. E stërmbushur me ngjyra, vizatime e materiale të ndryshme, në këtë vend gjen inspirim çdo ditë. Për pothuajse 8 vite me radhë, Leonora Zenelaj, talentin e saj të pikturimit, e shpreh në gjithçka. Këtë lloj arti, ose zanat si që quan ajo, ka thënë se e ka mësuar nga nëna e saj. Me artë, kom fillu me punu, as vetë nuk e disim, për para kemi punu pundore, që ma te për është qujtë ajo marifetë. Sot po quhet art. Do thot na gjithmonë kemi punu, kemi qep, kemi kombinu materialet ndryshme, kemi prish diçka dhe kemi kriju diçka të re. Mandej kemi vizatu, kemi ngjyros, që ajo është shëndru mandej në qëtë art që po prezentohet sot. Me pikturim, kom fillu diku 8-9 vite. E këndej kështu, po mendoj, kam fillu me pikturim ta që ujma profesional, me elemente, me ngjyra, me beze ma profesionale, edhe kam fillu një kostesht edhe me ekspozita. Tabaket, veshjet e përditshme, çantat, veshjet solemne, janë disa nga punimet të cilat ajo i krijon. Për çdo punim, ka materialin e veçantë, duke përdorur ngjyrat e akrilit, dheut, të vajit, si dhe të tekstilit. Fillimisht kam punu me piktura, deri para një 3-4 viteve, kur kam fillu me tabak, edhe me aksesore të ndryshme, zakonisht femnave, do të qanta, këpuca, rypa, për mashkuj, kravate, edhe kalovat e robe. Do të krejt, ato vishin hap pas hapi, do thot këpuca e kërkoj ke çantën, çanta e kërkoj ke këmishën e kështu me radhë. Ngjyrat janë enkas të tekstilit, kom eksperimentu shumë llojet të ngjyrave deri sa ja kom arrit në ngjyrën ma profesionale, e cila nuk shpërlat, e cila është e qëndrushme, edhe e ka gjallërinë e ngjyrës, e mbanë ashtu si për momentin e parë. Ajo mundohet të pikturoj edhe në veshje kombëtare. Leonora thot se është e rëndësishme që të ekspozoj punimet të cilat shprehin tradita tona në shumë vende të botës. Po i kom një 3 apo 4 në Prizren, zakonisht në hamamin që e kemi ne. Kom pas një në Tiran dhe një në Bologna në vitin 2013. Vjetë, në prillë, kom pas një sfilat modës me veshjet pikturume, kom marrë pjesë me 20 veshje, ku ka dominu veshja solemne. Ashtu si mbas, ma më mur mendja që është kërkesa e publikut. Në maj të këti viti, do të kem një ekspozim të veprave të mia në Paris, aty në Louvre, mirë po do të shkoj me kombinim të pikturave edhe të veshjeve, po veshjet normalisht do t'i bëj tjetë tjera, do të ndryshojnë prej sfilatës. Artistja Leonora Zenelaj ka thënë se çdo punim ka një histori në vete.